Në estradën shqiptare, ka shumë prej atyre që I kanë ndarë bashkë të dashurin apo të dashurën. E thashë themet se kush me kë ka qenë lidhje, mund t'i ndiqni në materialin tonë në vazhdim. Shumë emrave të njohur shqiptar, me apo pa dashin e tyre, nga mediat dhe fansat, u janë zbuluar lidhjet e dashurisë. Po këta emra, dashurin e kanë gjetur të kolegët, me të cilet e kanë darë skenën. Ndoshta për shkak të kohës që kanë kaluar së bashku. Mirë po, ekziston edhe një anë tjetër e medaljes në këto lidhje. Pasi në emër të dashuris, janë shuar miqësit mes gjinisë së njëjtë. Pasi ka pasur raste kur dy emrat e njohur, në kohë të ndryshme, kanë qenë në romancë me të njëjtin person. Nëse I numrojmë, kemi shumë personazhe që kanë ndarë të dashurin. Po e nisim me Dafina Zeqirin. Këngëtarja është njohur për disa lidhje me meshkujt e estradës, por dy prej këtyre lidhjeve kanë pasur bujë të madhe. Fjala është për shkëndijat e dashurisë që Dafina I kishte me krenar Qoqaj, kjo lidhje që nuk pati fund të lumtur, pasi u shoqërua me disa probleme. E bëri krenarin të njohur në publik, aca atë t'ja rëmbej Dafinës prezantuesja e njohur, Luana Vjolca. Pra, krenari ishte I dashuri I dy vajzave vip, Dafinës dhe Luanës. Kurse lidhja e dytë e këngëtarës ishte me reperin Ledri Vula. Kur jemi të Ledri që njëhet si Don Juani I skenës, Reperi ishte më pas në lidhje edhe me Tunën dhe Angela Martinin, dy vajza që ne I njohim mjaft mirë. Edhe Zamfina Ismaili ka qenë mjaft e përfolur për lidhjen me Faton Shoshin, që zgjati pothuajse 10 vjet. Pas ndarjes nga Zamfina, Shoshi, menaxheri kosovar, filloi romancën me Era Istrefin, romancë kjo që ishte jetë shkurt. Ka pasur raste kur dy meshkuj të famshëm që kanë qenë në lidhje me një fytyrë publike të gjinisë së bukur. Këtë gjë më së miri e ilustrojmë me lidhjen e Nora Istrefit që ka pasur me getuar Selimin. E pas ndarjes nga I, ajo u ledh e u martua me këngëtarin Robert Berisha. Me meshkuj të njohur në lidhje ka qenë edhe Tuna. Për të fillimisht u raportua që ishte në lidhje me Ledrin, pastaj me Kozmen dhe në fund u martua me Patris Berishën. Lidhjet të tila ka pasur edhe për artistët në Shqipëri. Roza Lati, prezantuesja shqiptare, dikur ishte në lidhje me Stinën, I cili si të dashur ka pasur edhe Ronela Hajatin. Pos tyre edhe futbolisti Fatmir Hyzbeliu ishte në lidhje me dy emrat të njohur në kohë të ndryshme. Shtratin a I endau edhe me Angelina Hadërgjonaj edhe me Angela Martinin. Mirë po, interesantja shkon, edhe kur kemi përzierje të artisteve sa u përket dy shteteve, Kosovë e Shqipëri. Liberta Spahiu ishte në lidhje me Getuar Selimin, lidhje kjo që si pasaj përfundoi për shkak të xhelozisë, që reperi tregoi karshipunës dhe raporteve të saj me reperët tjerë. Pas getit, Liberta u pëlqye e u dashurua edhe me Flori Mumajesin, por edhe kjo romancë nuk zgjati shumë. Nga ana tjetër, Geti tashmë është martuar me Marina Vjollcën, kurse Flori njihet edhe për lidhjen me Soni Malaj që kishte vite më parë. Elita Rudi u bë pjesë e kësaj valle gjithashtu, pasi dikur ajo ishte në lidhje me futbolistin Bekim Balaj, ndërsa tashmë po pret të bëhet nën për herë të dytë nga reperi Gjiko, me të cilin është e martuar. Duke qenë se lista e tillë nuk ka mbarim. Këto ishin disa nga dashuriçkat e yjeve që do të mbahen mend për gjithmonë.